Ku ka përupsin që ka për krye personazh zëvendës kryeministrin Beqet, pasoll i cili me të vërtet është knasur gjatë ditës së sajnë, të teksa i është lënë në fund drejtimi me mbledhjen e qeverisë Kosovës, pasi që kryeministri tha që kishte shkuar për punë. Të shohim komunikimin e tij të lirshëm, pyetjet dhe ndërpyetjet që kishte për ministrat. Faleminderit, zëvendës kryeministër Kuqi. Unë do të vazhdoja me mbledhjen. Spori po e marr fjalën unë vet, po ju informoj se kohët e fundit isha në një udhtim zyrtar në Addis Abeba. Faleminderit ministër, do shta edhe një pyetje kështu. Gjatë vizites që patëm me kryeministrin zotin Hashim Thaçi në Arabinë Saudite, ne u patëm takime të mira edhe me Bankën Islamike. Sa di unë, një Banka Islamike ka një premtim një kredije për ndërtimin, gjithsesh për hundimin e rrugës Prishtinë-Mitrovica. Këshit mund të më na thonë diçka për këtë çështje, a është punuar më tepër diçka apo pritet që të vizitohet edhe një herë ky institucion, kështu ka qenë edhe marrveshja me ta. Mund të na thonë diçka më tepër? Faleminderit zonës kryeministër. Minister, faleminderit, t'ju rikujtoj se gjatë vizitës që patëm është folë edhe për një financim shtesë. Ky është numri i studentëve që do të regjistrohen në këto tri universitete që ne i kemi aktualisht në veprim në Kosovë. Faleminderit shumë. Faleminderit ministër. Ju dëshiroj punë mbarë dhe matutje. Tash fillon muaj në ashëm, fillon muaj i juaj ku ju do urdhëro. Po, ashtu. Vazhdojmë atutje, Ministër Stavileci, për hambarët tona. Qka i pretë hambarët tona? Faleminderit zëvendës kryeministre, të ndëruar zëvendës kryeministre, është edhe për mbushjes më të madhe të kërkesës vendore për këtë kulturë të rëndësishme kujtësore. Faleminderit. Faleminderit, Ministër. Faleminderit ministër dhe ju përgëzoj për punën e frytshme që keni bë. Kohët e fundit unë po e shoh se ju jeni më tepër me buqet se sa këtu në qeveri dhe me familje. Tani vazhdojmë matutje. Zëvendës kryeministri dhe ministri i drejtësisë zoti Kuqi, ministër Bajrami. Faleminderit zëvendës kryeministër, të nderuar ministra, në me arsye kemi pas vendosje të bëhet departament për reintegrim për arsye se ai bordi për implementim të fondit për reintegrim janë taku rrall. Nëse jeni në dakord, ne qesim votim, kush është për? Kundër nuk ka, abstenim s'ka, pra, është në rregull krejt. A ka dikush tjetër në ndryshmet të shtoj diçka, apo po e përfundojmë? Ju falim derit dhe derit e mbledhja ashme.